Verdad është, unë jam, nuk do më shë jetën time personale, nuk ofse do kem diçka, sepse jam një njëri që të tëra gjëra ti të regoj, se më pëlqen Sigurisht. ta shpërndaj me njërët e mi këtë. Jam fokusuar më shumë në karjera ime, sepse dua të jem e zonja e vetës time, edhe kështu besoj që duhet të jenë të tërë njerëzit, edhe femrat edhe meshkujt, duhet të jenë të zonjë të vetës e tyre, mos të varen asë njëri, kështu që për momentin jam fokusuar ati edhe nuk kam kohë që të jem një partner i cili duhet të marri na mua Kohë të rëndësishme. orarin dhe ato që e takon një lidhje që duhet të ketë një Pa lidhje. Unë në këtë nuk e moment ndjen si nuk mund të jap. sakrificë, nuk e ndjen si sakrificë këtë gjë në këtë moment. Jo, nuk e ndjej si sakrificë, është një zgjedhje që unë kam bërë. Okej, okay, po Instagrami i ty të çmend pas titullit kampion Europe, të gjithë bodybuilderat të Instagramit dëgjoj se unë ngrej shtrirë, squat, kështu gjërash. Çfarë shkruajnë meshkujt në Instagram ty? Më kanë shkruar, jam hapitur shumë me çfarë gjëra mund të shkruajnë njerëzit në Instagram dhe çfarë mund të dërgojnë. Po, më vjen dhe keq sepse unë mundohem çdo herë të njerëzit të përgjigjen të mesazhet dhe të paktën të falenderoj për fjalët e mira, por kur më vijnë sa mesazhe të tilla them o Zot, ç'a të bëj tash, domethënë edhe pastaj fillojnë të shajnë, edhe them, "Ok, më shaj." Në kjo se ty kjo të kënajt më shash se kam vare problem.